Kosovës nuk i nevojitet blokade reinstitucionale dhe të pakuptimta do të ishin edhe zgjedhjet e parakohshme parlamentare, deklaroi ekskluzivisht për televizionin Shenja zyrtari i lartë i lëvizjes vetëvendosje, njëherët ministër në qeverinë e Kosovës, Hajrullah Çeku, duke cituar vendimin e djeshëm të gjykatës kushtetuese. Çeku tha se tashmë vendimi i presidentes Osmani për shpërbërjen e kuvendit të Kosovës nuk prodhon asnjë efekt juridik dhe se partitë politike kanë edhe 34 ditë afat dhe brenda kësaj periudhe duhet ta zgjedhin presidentin e ri të Republikës. Dhe unë besoj që të gjitha palët duhet bëjnë përpjekjen maksimale për t'ia dhënë presidentin vendit në mënyrë që të mos ketë blokadë institucionale dhe të mos ketë nevojë të shkojmë në zgjedhje sërish, pasi që zgjedhjet e fundit në Kosovë mbajtën me datën 28 dhjetor të vitit kaluar, ishte një rezultat të madh, me një dallim të jashtëzakonshëm mes fituesit dhe partive të tjera. Nuk janë bërë enda as 3 muaj nga zgjedhjet e fundit nacionale në Kosovë, pra nuk ka kurfar kuptimi që të shkojmë sërish në zgjedhje. Ne duhet të bëhemi të gjithë bashkë, të bëhemi serioz dhe të kuptojmë që zgjedhja e presidentit është përgjegjësi e të gjithëve. Çeku tha se si lëvizje vetëvendosje do të bëjnë më të mirën për zgjedhjen e presidentit të ri. Në prononcimin e tij për televizionin Shenja, Çeku tha se kryeministri Kurti së shpejti pritet ta prezantojë edhe programin e qeverisë së re, të dalë nga zgjedhjet e dhjetorit dhe deklaroi se kjo është qeveria me mbështetjen më të madhe popullore që ka dalë nga zgjedhjet e organizuara ndonjëherë në Kosovë. Qeveria në Kosovë vazhdon punën, së shpejti e prezanton programin e qeverisë për mandatin të cilin e kemi nisur tani. Kjo është qeveria me mbështetjen më të madhe popullore ndonjëherë që ka ndodhur në zgjedhjet në Kosovë. Pas dekretit të presidentes Osmani që Kosova të shkojë në zgjedhje të parakohshme nacionale për arsye të moszgjedhjes së presidentit, gjykata kushtetuese doli me vendim duke sqaruar se deputetët e kuvendit kanë edhe 34 ditë afat për të zgjedhur presidentin e ri të Kosovës.